Natyra ka dhuruar bukuritë prallore në bieshkët, malet, alpes shqiptare, ndërsa udhëtimi ynë ka destinacion parkun kombëtar në malet e Sharrit. Rruga duket si e vështirë nga ngjitjet malore, ndërsa na e lehtësoi lëvizjen panorama e mrekullueshme e cila na shoqëroi deri në zonën turistike. Një rrugë asfaltuar mrekullisht, në të dyja anët e pyllëzuar dhe e ruajtur me fanatizëm. Les, quhet fshati vogël me shumë histori, por me një numër të vogël banorësh, ndërsa më pas rruga gjarpëronte. Pra një lugine shfaqet Zapluza, një fshat tjetër mjaft i bukur, dhe më pas për afro 3 km do takonim Kaltrinën, duke naftuar për një vizitë në lokalin e bieshkëve në Gurizi, pranë parkut kombëtar. Kaltrina na ofroi të vizitonim ambientet e brendshme, aty ku dhe ajo punonte si menaxhere. Një lokal karakteristik tradicional, i punuar me mjeshtëri, shumë i përshtatshëm për zonën. Ajo tregon se fundjava është mbushur me vizitor, disa prej tyre janë turist vendas dhe të huaj, të cilët drekojnë nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, duke shijuar panoramën magjepse. Parku kombëtar në Bieshk, pranë Gurit të Zi, është një zonë me mrekulli, me shumë gjallësa, kafshë të egra, ajo që i relakson turistët. Kaltrina Saliu ka dëshirë të madhe të na prezantoj deri në detaj për zonën turistike në tokën e Shqipeve. E veçantë tjetër e kompleksit turistik në Bieshk është për shkak se në këtë zonë është diçka që i ka ofruar klientëve, diçka që ju ka munguar, jo vetëm klientëve vendor, por edhe atyre nga jashtë komuna dhe nga jashtë Kosova gjithashtu. Në afërsi gjendet zona e parkut kombëtar, që është shpallur në vitin 2012, dhe pse është shpallur park nacional është për shkak të karakteristikave dhe pasurive që i ka kjo zonë, si biodiversitetin ashtu edhe faunën, kafshët e egra që janë të rralla, ndoshta ka edhe bim që janë endemike dhe janë të veçanta vetëm për këtë zonë. Kto është gërshetimi i ushqimit tradicional dhe ushqimit me atë modern. Krijimi i shërbimit të akomodimit brenda natës dhe përfshirja e atraksioneve të parashikuara do të rrisë numrin e vizitorëve në periudhën e qëndrimit të tyre në kompleksin turistik dhe në zonë. Kjo do të kontribuojë drejt për drejt në rritjen e të ardhurave për biznesin dhe do të gjenerojë nevojën për punësim. Si tillë kompleksi turistik, përveç se i ngërthen të gjitha këto elemente, është faktikisht synon që të jetë edhe një katalizator për punësimin e trive dhe specifikisht për punësimin e grave të zonës, duke pas parasysh sfidat si shkak i rrethanave sociale dhe ndoshta mentalitetit pak më të izoluar kulturor. Kompleksi turistik në Bieshk është i fokusuar që të shërbej si një pikë ku mund të gratë të punësohen, po gjithashtu të shisin produktet e tyre. Kaltrina Saliu vijon studimet për doktoraturë dhe ishte mjaft inteligjente e apasionuar për natyrën, fshatin, historinë dhe traditat e vendit të saj Kosovën. Ajo na ofroi mikpritje, na prezantoi gjithçka për zonën e mrekullueshme të parkut kombëtar dhe largohemi me shumë mbresa nga këta njerëz punëtor, patriot të shquar, me qëllimin e mirë pasqyrimin e realitetit, atë çfarë na ka falur natyra në tokën shqiptare. Misioni ynë është dëshira e përbashkët për bashkimin e trojeve shqiptare dhe zhvillimin e vendit me standarde europiane.